Nuk ka njëri që nuk është krenuar qoftë për një fundjavë në syrin e kaltër, por këto ditë ky park madhështor e ka humbur magjinë e tij. Përshtypja e parë është ajo e një territori që po shkretohet dhe shkatërrohet. Repet qindra vjeçare po japin lamtumirën. Sëmundja i ka prekur që në vitin 2010 dhe kjo pemë është drejt shtukjes. Virusi është bërë më agresiv pas rreshjeve të fundit. Në pak ditë, 15 repë u shembën në tokë të kalbura dhe të thara, 56 të tilla gjithsej që nga momenti i nisjes së sëmundjes. Ndërsa nuk ka shpresa më për të shpëtuar pemët, trungjet përgjysmë, degë të thyra e të rëna, shikohen si rrezik për vizitorët. Problemi kryesor në parkun tonë është dhe të marrë masa të prerjen e repe të sëmurë. Kjo përbën një rrezikshmëri të madhe. Kemi dhe pronarë lokalit këtu, datën 31, pat një problem me makinën e tij, rapi zuri makinën edhe vetë shpëtoi. Parku dhe 18 burime që bashkohen në syrin e kaltër janë pasuria më rëndësishme natyrore në të gjithë rrethin e Delvinës. Syri i kaltër vizitohet çdo ditë mesatërisht nga 1000 turist, duke nisur që prej muajit mars e deri në tetor.